Përshëndetje, takojmë së bashku për të njohur me situatën meteorologjike në vendin tonë dhe kontinentin evropian sipas Meteoalp. Vlerat e ulta barike kanë kushtëzuar brendësira të dendura dhe rreshtet të izoluara në vendin tonë gjatë paradites. Por mesdita, si e zhvillim të brendësirave dhe rreshtet të konsiderueshme për gjatë vijës bregdetare. Më pak rreshtje do të ketë në brendësi të territorit, ku në zonat e thella malore do të ketë rreshtje dobore. Temperaturat janë rritur ndjeshëm në mëngjes, por mbeten konstante në mesdit, duke luatur vlera ditore nga 0 deri në 15 gradë. Era do të frymë mesatar në tokë, por e fortë në det, me shpejtësi 70 km në orë dhe kryesisht nga drejtimi jugor, dhe përpasur në brigje do të gjenerojë dallgëzim mbi 6 ballë. Por si do të jenë kushtet e motit për ditën e nesërme? Mbetemi në ndikimin e vlerave të ulta barike, duke bërë që paraditja të mbetet me vrenësira të dendura dhe rreshtje shiu në pjesën më të madhe të vendit. Vetëm zonat malore do të kenë rreshtje të pakta dobore. Parashikohet që pas mesditës moti të përmirësohet në zonat veriore dhe qendrore, ndërsa shira të pakët mbeten në zonat jugore. Temperaturat rriten në mëngjes, por mbeten të pandryshuara në mesditë, duke luatur vlera ditore nga 1 deri në 15 gradë. Era do të frymë mesatare me shpejtësi 45 km në orë dhe kryesisht nga drejtimi jugor, dhe përpasur në brigje do të gjenerojë dallgëzim 4 deri në 5 ballë. Për ditën e nesërme, brendësira dhe shira dominojnë vendet e rajonit dhe gjithë jugun e Europës. Gjithashtu rreshtje dobore do të kenë vendet skandinave, ndërsa kthjellime dhe brendësira vijojnë Europën lindore. Ju falenderoj për vëmendjen, bashkë jemi nesër.